Avioni derth jashtëqitje të udhëtarëve banorë të shqetësuar janë objekte të huaja. Besohet se një top i ngrirë i jashtëqitjes njerëzore i cili ra në një fshat indian me një zhurmë të madhe ka rjedhur nga një avion, kanë thënë zyrtarët. Jashtëqitja ka rënë në formë të ngrirë në fshatin Fazilpur Badli në Indi të Shtunën. Shumë prej tyre thuhet se kanë mbajtur pjesë të jashtëqitjes pasi menduan se ishte pjesë shkëmbore rënë nga qielli ose një objekt jashtëkësor. Megjithatë, kur një monster e vogël u dërgua për testim, zyrtarët zbuluan se nuk ishte një fenomen meteorologjik, por në vend të kësaj kishte të bënte me jashtëqitjet ajrore. Njerëzit raportojnë rregullisht se të tilla mbetje bien mbi to nga avionët, duke përfshirë akullin blu, në të cilin ata besojnë se është jashtëqitje që është ngjyrosur me ngjyrë blu nga një kimikat i shtuar në ujin e tualetit dhe i ngrir në lartësi të mëdha. Mbeturinat nga avionët mbahen në një rezervuar dhe ai mund të zbrazet vetëm duke përdorur një levë të jashme.